Irani sinjalizon Washingtonin se do t'i përgjigjet sulmit të Izraelit ndaj konsullatës në Damask. Mesazhi u përcoll nga ministri i jashtëm iranian Hossein Amir Abdullahin gjatë një vizite në shtetin arab të gjirit të Omanit, i cili shpesh ka vepruar si një ndërmjetës midis së Iranit dhe Washingtonit. Shtëpia e Bardhë ka përgatitur se Washingtoni nuk ishte i përfshirë në sulmin ajror kundër një komandanti të lartë ushtarak iranian në Damask dhe ka paralajmëruar Iranin që të mos e përdor sulmin si arsye për të përshkallëzuar më tej situatën në rajon. Sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken ka mbajtur gjithashtu bisedime me ministrët e jashtëm të Kinës, Arabisë Saudite dhe Turqisë, duke argumentuar se përshkallëzimi i mëtejshëm nuk është në interesin e askujt. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë kufizuar udhëtimet për punonjësit e tyre në Izrael mes frikës së një sulmi nga Irani. Ambasada amerikane ka përgatitur se personelit i është bërë ditur që të mos udhëtojë jashtë zonave të Jeruzalemit, Tel Avivit ose Beersheba. Nuk është e qartë se çfarë forme do të ketë kundër sulmi i Iranit si akmarrje, ku nuk përjashtohet as nxitja e palëve të treta, si dhe sulmet kibernetike. Nga ana tjetër, kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu shprehur se kush dëmton Tel Avivin do të marrë një përgjigje shumë të ashpër. Irani beson se Netanyahu synon të tërheqë Iranin në luftë, prandaj hakmarrja e tij mund të jetë e përmbajtur për të shmangur sulmet e drejtpërdrejta në territorin e Izraelit.